10-30 minuta në ditë me lëvizje të krave, lëvizje të këmbëve, pa ushtruar shumë forcë normalisht. Okay. Duke u rritur të 2 vjeç, pa faza 2 vjeçare, ai mund të arrisi pak intensitetin duke bërë këto lojra të zvarritjes në tokë, të hedhjeve dhe kështu me radhë. Nga mosha 2 vjeç deri në 4 vjeç është fëmia ecën. Pra mund të bëj shumë ushtrime koordinative, mund të bëj shumë ushtrime në ecje. Po janë edhe në këtë moshë që janë gjithkohë në lëvizje dhe pa u thënë ne e kanë vetë të moshës aktiviteti fizik. Pra varet edhe nga fëmijët, ka fëmijë që janë pak më dembel ose më të tërhequr, ka fëmijë çamarok që gjithkohë janë në lëvizje dhe atyre thua kemi merakun. Por...